Natyra e paeksploruar, lumi i kaltër dhe mundësitë e shumta të aventurave e kanë kthyer së fundmi grykderdhjen e lumit të Shalës në Koman, në një nga pikat e nxehta të turizmit në Alpet Shqiptare. I thonë edhe Blini i Gurit Lekës, sepse aty ka mbyllur vitet e fundit të jetës së tij, prijësi i Dukagjinit, Leka. Ky është vendi perfekt për të shplodhur, pasi në këtë zonë nuk ka as val telefoni dhe as internet. Edhe brenda një vitit mund të marr 10 herë, si për shembull, vitin e shkum kam kanë 3 ose 4 herë, vetëm gjatë sezonit verës. Arsyet se vit këtu, besoj që janë shumë kuptueshme, natyra e cila është një diçka e jashtëzakonshme, që me të vërtetë mundën e imagjinë shumë pak vende në Shqipëni një natyrë kaq të bukur, por gjithashtu edhe për faktin që me të linja telefonike, kështu që domethënë është shumë e bukur që disa ditë mundesh me apo kushtu vetit edhe në këtë lloj forme pa pas komunikim me pjesën tjetër. Këtu kisha ardhur si mik, pasi jam mik shtëpie këtu etj. Jo vetëm si mik, pasi nuk kam marrë pjesë, bëjmë nga qefi që kam për u thunë në përmal, kemi bërë dhe shtegun që është të sigur e kemi marku shtegun për me shku dherë të Guri Lekës. Dërsa këtë ratë erdo të marrë pjesë direkt nga tim, për t'i dhonë një dorë më shumë. Si tush, nga timet janë tynet, dhe unë kam marrë për t'asistu, si me thonë që ata t'ken një ti ndryshim pak të vogël. Ne nuk kemi ndryshuar shumë, kemi ndryshuar shumë pak gjëra, por më nejtën kulturën që është zonës. Ju udhtoni shumë, po si ju duket kjo zonë realisht? Është mrekulli. Unë e shëtit shumë veriun, po kjo është një zonë shumë e bukur. Mund të paktën pëlqen se ka dhe një karakteristikë shumë të mirë. Qofse ke telefon modern, nuk të kap. S'ke val. Je ti dhe natyra. Jam nga Gjermania dhe dëgjova për lumin e Shalës përmes një shoku nga Tirana. Vendi është fantastik, bukuri të ralla dhe çdo gjë është perfekte. Jam shumë i kënaqur dhe po bëjmë qef. Dua sugjeroj miq vetëm në Gjermani që të vinë dhe ta vizitojnë, pasi është më të vërtet vend i bukur. Aventurierët e natyrës mund të ngjiten në majat e larta përreth me shumë legjenda historike të Lek Dukagjinit, në betejat me osmanët, si dhe zhytjen në ujin e freskët të lumit të Shalës. Realisht ne erdhëm këtu para 6 viteve. Kjo është pjesë e familjarëve tonë, doan, paraardhësit tonë kanë jetuar këtu, por erdhëm për punë realisht bletë, sepse familja jonë është një bletarrit e vjetër, edhe po shifshim shumë njerëz që po kërkoshin, po e frekuentoshin si vend, sepse është realisht interesant. Po pse jo këtë shtëpinë tonë të vogël që e ndërtuam, se ishte realisht edhe ndërtimi ishte shumë, sepse janë bërë me mjetet e zonës primitive. Pse jo mos me e këthy në një fardoj bujtinet për me edhe me promovu zonen edhe me e këthy si një tiploj biznes jetet, kja është sepse gjdo kush ka nevoj për një tila, apo jo. Edhe në momentet e tashme, sepse po barën fjallë 6 vite punë, ka atë që janë intensive, kina rriti standart të mirë qështja faktë, qështja e promovimit edhe njofje zonës,
realisht mirë. Çfarë turistë janë? Për cilë datë? Janë të ndryshëm. Janë nga shumë, kena nga Polonia, nga Çekia, Gjermania, ka pafund Spanja, Franca, por ka, doan, janë të përgjithshëm, por kryesisht vinë Gjermani, Poloni, Spy, France. Çfarë përshtypesh kanë? Çfarë thonë? Ah, feedback-u është shumë i mirë. Realisht është shumë i mirë sepse shohin një natyrë edhe një paprekun sepse nuk shifet në shumë vende. Po shohin edhe atë pjesën sepse ne kemi avut dorë, po jena mundu me rujt natyrën ato me fanatizëm si thonë. Edhe kjo është impakti tua llogaritë dhe vështirësi që janë për me ardhur, për me hangër. Doan mesin realisht me një impakt. Wow, shumë interesant, pjesa më e madhe këtu. Prej rreth 2 vitesh gjallëri zonës po jep festa e lumit të shalës, e cila mbledh qindra të rinj në ditën që shënon hapjen e sezonit. Rama! Shura.